Përshëndetje. Jam sot këtu me zëvëzëtorin e hetimit të krimeve, policisë Qarkut, për të bërë prezente rezultatet e mega operacionit policor të koduarin Dors. Në zbatim të planit masave, të hartuar nga policia shtetit me qëllim parandalimin dhe goditjen e rrethërisë kriminale, kultivimit të bimë narkotike në terren të hapur, në ambient të mbyllur nga strukturat e terrorizmit policisë Vlorë, për disa javësh janë intensifikuar kontrollet në territorin e Qarkut Vlorë. Bazuar në informacionet e sigurta, se në disa ambiente në lagjën 10 korrikun Vlorë dhe në fshatin Kropish Selenic, kultivoheshin bimë narkotike me anë të llampave, më ngjesin e datës 9/2/2023, strukturat hetimore dhe operacionalit të rrisë policisë Vlorë, në bashkëpunim me komisariatin e policisë Vlorë, kanë organizuar e finalizuar me operacionin policor të koduar indoors. Operacioni nisi në orën 11 të datës 9/2/2023, në të njëjtën kohë në lagjën 10 korrikun dhe në fshatin Kropish Selenic. Në momentin që shërbimet operacionale kanë shkuar pranë vilës shtetasit LG, agjentët operacional kanë konstatuar se në këtë vilë nuk ishte persona brenda. Për këtë arsye nisën nga dyshimet se brenda kësaj vile kultivoheshin bimë narkotike me anë të llampave. Ky ambient është mbajtur në vëzhgim dhe nuk është ndërhyrur për momentin. Mega operacioni ka vijuar në fshatin Kropisht, ku gjatë kontrollit në një ambient në pronësinë të shtetasit DK u gjetën dhe sekuestruan 87 llampa, 12 transformator elektrik, 6 ventilator elektrik, 4 kondicioner dhe materiale të shumta bimore të dyshuara narkotike kanabis sativa. Në vijim të veprimeve u bërë arrestimi flagranci i shtetasi DK, 25 vjeç, dhe u shpalë në kërkim vla i ti shtetasi PK, 55 vjeç. Po në vijim të veprimeve u bërë ndalimi i shtetasve ND, 39 vjeç, me detyr faturisti OSHE-s në Vlorë, dhe FQ, 34 vjeç, me detyr përgjies i grupit elektricistëve pranë OSHE Vlorë. Ndërkohë rreth orës 16:00, agjentët operacional që mbanin në vëzhgim vilën në pronësinë të shtetasit LG kanë konstatuar një shtetas që ka hyrë me vrap në vilë, i cili po ndiqej nga punonjësit e komisariatit të policisë Vlorë dhe shqiponjave, pasi dyshoi se kishte ndëtuar turistë marrën zjarri një shtetas në rrethos 15:45 në lagjën 10 korriku Vlorë. Në këto kushte është ndërhyrë nga gjitha shërbimet operacionale dhe ato të rendit në vilën e shtetasit LG dhe pasi është bërë kapja në borën e kësaj vile i shtetasit, në fjalë konkretisht shtetasit LZ 38 vjeç, që rezultoi që ishte autori tentativës vrasjes me armë zjarri të shtetasit DP. Gjithashtu, bazuar në planin operacional të informacionit të sigurta më parë, kanë hapur me forcë vilën e shtetasit LZ, ku janë konstatuar kati parë dhe kati tretë i kësaj vile ishin përshtatur për kultivim të bimëve narkotike. Nga kontrolli në dy katet e viles u gjetën dhe sekuestruan 534 bimë narkotike të kultivuara në vazo, 11 kg lëndë narkotike në formë boçe, 5 ventilator, 4 respirator, 3 kondicioner, 100 reflektor, 23 impianta ngrose, 69 lampa, 6 filtra aeri, një armë zjarri, 3 aparate celular, automjet dhe sende tjera që shërbenin për kultivimin e bimëve narkotike. Në vijim të veprimeve u bë shpallën kërkimi pronari të kësaj vile shtetasit LG 42 vjeç. Gjithashtu, u ndaluan dhe shtetasit EB 26 vjeç me detyrë elektricisti OSHE Vlorë dhe GM 44 vjeç faturist pranë OSHE Vlorë. Nga veprimet e para hetimore rezultoi se shtetasit LZ i arrestuan në borën e vilës autori i dyshuar i tentativës vrasjes së shtetasit DP, shkunati i shtetasit LZ. Pronari i vilës, të cilin ishin përshtatur dy kate për kultivim në bindje narkotike. Në ndërtimin e prokurorisë rreth gjyqësor Vlorë provojnë veprimet e thelluara në kuadrin e operacionit me qëllim sekuestrimin e çdo pasurie të përfituar nga këta shtetas si rezultat i veprimeve kriminale në fushën e kultivimit, trafikimit lëndëve narkotike. Theksoj se dy ditë më parë, strukturat hetimore dhe operacionale dhe turistë policisë Vlorë finalizuan një tjetër operacion policor në funksion të parandalimit gjarjeve kriminale me anë të minave me telekomandë, falë një punët mirëfillë profesionale dhe hetimore të kryer në drejtimin e prokurorisë rrethit gjyqësor Vlorë. Pas një hetimi proaktiv u bë mundur të ndërhyrje në kod duke sekuestruar 3 mina me telekomandë që të përdoreshin nga një grup kriminal në Vlorë. Policia vuri në pranga dy shtetasit që tentuan të shisnin këto mina. Gjithashtu do theksoj faktin se situata hetimore e drejtorisë Vlorë bashkëpunim me agjencitë ligjit zbatuese në këtë qark po punojnë intensivisht për të zbardhur ngjarjet kriminale të ndodhura më parë. Goditen veterist kriminale të personave dhe grupe kriminale në fushën e kultivimit, trafikimit narkotikëve, në fushën e krimeve kundër personit, pronës, kontrabandës, trafikut palishme dhe korrupsionit. Në këtë kuadër, duke përfituar nga rasti, ftoj qytetarët e qarkut Vlorë që të mbështesin më shumë strukturat e policisë në mënyrë që bashkarisht të parandalojmë dhe të luftojmë krimin për të krijuar një ambient sa më të sigurt. Faleminderit.
se refinte i mara sa, și të pinte tjera barë, të cilat nuk kem tendes për kultivuar janë në rutike, të kamë nga informacion dhe ignorancë. Atere, nisur nga precedenca dhe në shkallë qarku kemi dhe disponojmë informacioni që kjo vendari ka tendenca që të kryet dhe në ditët vijim do të kemi komunikim bashkarisht për rezultatet që do të ketë detyria vendore. Faleminderit gjithë.